Izolimi është një nga problemet më të mëdha me të cilin përballen rreth 700 banorë të fshatit Spathar, pa kilometra larg Librazhdit, gjatë muajve më të ftohtë të dimrit, me ndihmën e batalionit të Xhenjës, të paktën këtë shqetësim ua kanë zgjidhur forcat e armatosura me ndërtimin e një ure të re 30 metra të gjatë. Ministre e Mbrojtjes Olta Gjaçka inspektoi punimet e përfunduara, ku kërkoi nga pushteti vendor që të kryejë një skanim të gjitha zonave të thella për të paraprirë problemeve që mund të shfaqen. Bashkëpunimi me pushtetin vendor është një element jashtëzakonisht i rëndësishëm i kontributit që forcat e armatosura mund t'japin për komunitetin. Ndaj një skanim shumë i mirë i të gjitha zonave, të cilat më së shumti izolohen gjatë muajve të vështirë të dimrit, është i nevojshëm të bëhet nga pushteti vendor, që dhe forcat e armatosura të kenë mundësi të paraprinë një punë dhe një kontributi në zgjidhjen e problematikave që do të vinë pikërisht në muajt e vështirë të dimrit, për t'u gjendur pranë të gjithë atyre banorëve në zonat, kryesisht në zonat më të thella, atje ku nevojitet edhe ndërhyrja jonë, edhe në kushtet e administrimit emergjencave civile nga forcat e armatosura. Gjaçka shoqërohej nga numri 2 i Partisë Socialiste, Tauland Balla, njëherë është deputet i qarkut e Elbasanit, i cili vlerësoi reformën që kalon menaxhimin e emergjencave civile dhe rezervave të shtetit në Ministrinë e Mbrojtjes. Dua ta përshëndes Oltën për një reformë e cila ishte domosdoshme, por tashmë po konkretizohet, kalimi i emergjencave civile dhe i rezervave të shtetit në varësitë mbrojtjes është një prej reforma më të rëndësishme që në ditët e ftohta dimrit e më shumë të bord, fshatrave të Librazhit, fshatrave të verinlindore të Shqipërisë, forcat armatosore do të kenë mundësinë e menjëhershme për të ndihmuar gjitha familjet që do të kenë nevojë për t'u asistuar nga djemt e palo dhe vajzat e palora të forcat armatosore. Takzoni. Gjatë qëndrimit në qarkun e Elbasanit, ministre e mbrojtës u ndali dhe në Gramsh, ku forcat armatosura ka nisur fushatën e rekrutimeve. Ajo theksoi se karriera ushtarake sot ofron më shumë garanci se kurrë, si dhe mundësi studimi jashtë vendit me mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar.